Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me një mik të përhershëm të emisionit Këndvështrim. Ai është pikërisht zoti Dashamir Sheu, kreu i lëvizjes për zhvillim kombëtar. Dhe Sheu, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirë mbrëma. Do ta nisim pikërisht me çështjen shumë të ndjeshme këto ditë, është pikërisht importimi i plerave. Ju sot keni në shkruar një peticion. Po. Çfarë masash do merrem me zoti? Tash ne do bëjmë luftën tonë deri në fund. Grupi opozitar, si themi, dhe që nuk jemi vetëm këtë betejë, sepse besoj që është dhe i pjesë e madhe qytetarëve, shoqëria civile. Por pasi drejt në një referendumi, ato nuk mund të vendosë një grup i vogël deputetësh. Domethënë për një ligj që është kaq i rëndësishëm, që është kaq sensitiv, sepse tema nuk qëndron mbi ligjin e shkruar. Tema qëndron mbi rrezikshmërinë që i ka mbi importi i ta shqyqyre të vëllën parë mbetje, se po të ishe ka që kollajt kjo punë, si që është në për Europë, sepse në fakt kjo është një ligjë Europian i shkrujtë si në Europë, po i shkrujtë për në Europë, për kushtet të Europë, pas të ligjë zotë ishe e shumë. Pas, këti, është gjithmonë fryga që potencialisht këtu mund të importohen lën për rëzikshme. Mbetje të rëzikshme duke fillu nga radioaktive, mbetje në hospedaliere, mbetje toksike, mbetje të dhe gjithë qëfar ngjyrave. E kemi parë shumë aktiv deputetë e Partisë Socialiste duke sqaruar opinionin publik. Unë them që nuk kanë me çështjen që nuk kanë rrezik. Çfarë të sqarojnë, kuptoni? Thash, në qoftë se ne do ishim një vend normal, si thosh, do shkëmbehen plera midis Hollandës dhe Belgjikës, midis Gjermanisë dhe Francës, gjë që është normale për shumë vitesh, do të ishte e pranueshme. Ne nuk jemi një vend normal për një mijës rrethana. Dhe me thonë, ligji këtu mund të shkruat, është i bukur, për nuk është i mjaftushëm për në dhënë ne sigurin. Dhe atë edhe që ndodhë, ne si shoqëri reagojmë, ndoshtë edhe mënyrë ekstreme, duke dëmtu edhe disa biznese, jam realisht, shqitësë që i keq ardhur, për pa mundësin që i kanë bizneset ndershme, për ta zhvillu punën e tyre, për tregje punën që humben, për mundësi zhvillimi që humben, mirë po, rreziku potencialisht, frika është kaq e madhe sa që unë them, më mirë të sakrifikojmë disa vende pune, më mirë të sakrifikojmë disa biznes, më mirë të subvencionojmë, të fillojmë të marim seriosisht riciklimin e mbrënë që mjenë rratë parë, pastrojmë këtë vend i cili është përmbushur me, mjaftot që i kosh lumejt e Shqipëri se qëfar 4 ura, që këto, edhe ku do nuk ka pëllgujt në Shqipëri që mos i jetë, ku e di unë 50 shishe me plastike. Dhe pastaj, mbas një dekadë, kur këtu t'jetë ngritë shtetin këmbë, jetë kryu edhe tradita, kur qytetarët ta njofin që është riciklimi, që është, mund të mendojmë për këtë punë. Pse e them këtë? Këtu s'po bëjmë absolutisht asë një gjëtje e zakonshme, përveç atyre që janë bërë në Shqipëri, dhe pikërisht nga kjo frikë potenciale. Për shembull, a kemi ndalu prerjen e pyjeve? Pse kemi ndalu prerjen? Nuk ka një vend në Europë që ndalon prerjen e pyjeve. Sepse pylli do rallu, do mbashtru, do nheq të hollët, do lënë më të zhvillumet, do heq lënda drusore, do të thonë, kush është marrë me pyjeve, më kupton fort mirë për këtë punë. Është gabim që është. Jo, po ta them. Prandaj s'është gabim. Po ne kemi marrë një masë ekstreme. Nuk do presim pyjeve për 10 vjet. Sepse ne e dimë fort mirë që po hyni sharra në pyll, edhe për qëllime të mira, do abuzohet, do pritën pyjet. Atëherë ç'bëjmë ne? Ne marrim një masë ekstreme për ta bllokuar. E njëjta gjë për gjuetin, do nuk është hera parë që ne bëjmë të tilla masa ekstreme. Pse mos funksionimi i shtetit, mungesa e traditës, domethënë ambientaliste në Shqipëri, na bën të trembur përpara këtyre fenomeneve, sa që shkojmë drejt masës ekstreme edhe me koston e humbjes së disa mundësive materiale. Askush nuk e mohon që me këtë punë mund të zhvillohen punë, mund të zhvillohen biznese, do të rifunksionojnë kapacitetet teknologjike që janë produktu, janë importua në Shqipëri, mirë për në krasim me risku në madhë që marim, duke mos pas polici për të qenë, dogana për të qenë, inspektor për të qenë, dhe me thënë, duke mos pas një shëgjëri e cile është shumë, dhe me thënë, sensitive, si që është bërë, atëherë në marim këtë masë ekstreme. Letë blokohen edhe për 10 vjetë tjera, të thash për industrinë, mund të merren masa të tjera, të subvencionohen, mund të gjendë të lënë para këtu, por të mos e hapim këtë portë. Sepse nuk jemi të zotë me e kontrolu, dhe kemi të regu këtë punë, që si jemi të zotë, thash, ligji, sepse kjo qeveri për mbrojt që kjo është një ligji mirë, absolutisht e vërtet.
Po ligji evropian kishin bërë për pyetje, ai ndalu. Ligji evropian kishin bërë për gjyetin, ai ndalu. Pse? Sepse si jemi të zot me zbatuar akoma ligjet evropian. Kur bëhemi evropian, kemi një shtet evropian. Partia Demokratike më ndonjë ligj të tillë zotëshë. Absolutisht, jam dakord me këtë punë edhe që Partia Demokratike ka gabu. Unë kam qenë kundër atëherë, jam kundër sot. Nuk ka ndonjë ndryshim. Jo, e hiç fakt pak gjëra. Bile së ndashme ditë, ky është më i mirë se i Partisë Demokratike. Se kanë ndryshu kod, janë kriju ca inspektoriate, është bërë një laborator që është licencu, po masat të pa mjaftushme. Edhe për të shpjegoj se janë pa mjaftushme. Njërë po i themi kësaj punës Partisë Demokratike. Zoti Basha, partia më duket, pranoj që kemi gabu. Dhe ka bërë një gjë të jashtë zakonshme. Për dy gjëra, një sepse për hir të riskut që përballohem me këto merr përsipër edhe gabimin dhe e dyta që ka kuptuar dhe politikisht që nëse ti nuk pranon gabimin, nuk kërkon falje, nuk tërhiqesh nga që ke bëu vetë, nuk ke drejt morale për të kërkuar gjëra të tjera. Kështu që Zoti Basha me deklaratën e vet ka bërë një revolucion të vogël politik. Përveç asaj, të çështjeve të riciklimit edhe të plerave. Shumë e rëndësishme, që duhet e kështë bërë dhe për tema tjera, e vitim më rrallë, se nuk shkohet për para duke pa mbrapa, të shqipë përhe pa, Zoti Basha për thotë, ne për e këpusim me të kalumen to, e cilë ka pas defektet e veta. Dhe nga të fush, sigurisht ka pas defektet. Ska që ndritua si partizumë? Nise, për them, sot, majti një qëndrim, ky është në të mirën e vetë, në dignitetin e vetë, edhe jep, hap një, për te qëshjeve të diskutim, në rafshin politik, hap një te estrej politike. Që Partia Demokratike ka fillu të reflektoj për ato që janë bërë gabime qeverisë vjetër. Edhe që duhet të thotë në qëse kërkon nga këto sot tjerët, duhet të pranosh që ke gabu vetë. Edhe kjo i jep moral lëvizjes së Partisë Demokratike. Ta një të vim ke kjo puna e riskut, pse e quim ka që të thush të është. Një herë unë kam edhe i dyshim, për të jasa që do ndodhe nesë pas nesë, për këtë që ka ndodhë sotë. Pse gjithë kjo industri e ngritur mbi një mungesë lëndë të parë? Që kuptim ka? Janë interesat ngushta klientelistës? Po, absolutisht janë interesat. Këto janë ngritur tu, duke e ditë që këtu s'ka lëndë të parë. Po, ka që mjaftu, se apo ankohen për lëndë të parë. Ku ky shtet ka shumë lëndë të parë që si përpunon fare. Dhe s'ka, u bëj 25 vjetë s'ka në nxitje. Industrinë gjigante, për që më kromi së përpunohet të bë vitë, që prodhojmë kromi, eksportojmë si më kodë vjetër. Nikeli, një nga pasurit e majë nuk së përpunohet. Ska fabrika, asë nuk ka nëjë tentativë, ne bakri ka njëri pa përpunohet, do në mineralet, lëndë për, mineralet ndërtimi, gurë të qmushëm për dekore, për deshje të në shkojnë gjusëm grejtë pa përpunohet, të pa bërë plakat, të pa trajtume. Dhe me thonë, ne kemi kapacitete industriale, shumë të mjërë, lëndë të para, dhe s'kemi mundësi kapacitete përpunimi. Pse në që i ka ngrejt një industri ka që madhe për të përpunu një gjë që se kemi. Që më thujtë, mund logika jime, një ekonomist mediokor jam, me thonë drejtë, nuk jam një shkelqimi madhe. Po ka gjë e kuptojë. Që ti, në pse të përbëgë një fabrik të ullë, është ti kur s'ke baltë. E ka para prirë si të ushë. Absolutisht e ka për të themë. Me cilë kapacitete i kanë përlogarit të njërës që kanë hudhë këto miliona në nga të fushë. Pse anulluar? Tu potencialisht, unë për themë. 2013 të anje rivotuan prapë. A, po sepse interesat e grupeve këtu, grupeve të biznesit, sepse kjo mjerë keqë ma punë të njërës. Mjerë keqë janë hudhë të pare. Por unë themë interesat janë të që edhe këtu dhe ande ma thamë. Nga krau tjetër Italisë. Kjo është një biznes i madhë ndërgëmtarë. Fatkesisht është pak i pisët, si lëndë që të rajtonë. Ne jemi një vënd me shumë riske, e kemi të regu që këtu hyjë, delë, këtu hyjë në dollëm, gjëra tjera shumë matë rezikshme, së qemë gjendi me i vu fre. Kush do t'i kontrolloj këto? Këto vapor që do vinë për ditë, këto fabrika, inqeneritorë, sepse këtu unë jam i sigur që të fillojnë digjen, lënë, pa aty ligjë thotë që s'digjit, pa. E kush do të daloj këtë që u dojtë kjo i Shqipëris, apo u dojtë a i që i erdi nga Italia, apo nga Greqia. Dhe me thonë, këtu ka një sërë dyshimesh për një rezikshmërit lartë. Atëherë, pse po i hymë këti dyshimin ne?
thash, kur ne këtu kemi sektor të tërë që si kemi subvencionuar, si kemi ndihmuar. Qofse ky sektor që nga kaq i rëndësishëm, prodhon kaq punë, bën kaq fitim për Shqipërinë, hajde ta subvencionojmë. Që janë subvencionuar sektorë të cilët janë quajtur prioritar për ekonominë shqiptare. Hajde të ringrejmë një sistem grumbullimi që se kemi fakt në këmë. Tu s'ka si qytet sistem këptoti, për zgjedhje seleksionimi plera. Se ndoshtë duke bërë njërë këtë punë, ja 2 vjetë eksperiencë, mund të shofim që ndoshtë Tirana, Durrës, për dhokat mjaftushëm për të punu ndërmarrjet tona. Por ne po shkojmë të hapim një shtik të cilin se kontrollojmë dot. Edhe ky lloj dyshimi, kjo lloj frike, që po shkatarrojmë se ne nuk shkatarrojmë direkt ambientin, se shqiptarët nështë se kanë kuptuar, edhe këto i qeverisë. Ti shkatarron imazhin e Shqipërisë. Do të thonë ai në Holland. Edhe dëm një mash. Edhe ti sigur ta pastrosh, ta mash ti ti je më i rregullt i botës. Nuk beson që ti e ke kontrolluar. Ai do të imazhin më shumë. Pris imazhin ti, thotë ujërat e Shqipërisë janë të ndodhur, pse janë të ndodhur? Po se është importuar sot. I mbetjeve nga Europa. Edhe ti dëmton dhe turizmin, dëmton edhe si thuj bujqësinë tënde. Që ti në qofë se pretendon që të bësh një bujqësi eko, po e zemë, që të ketë çmimet lartë në tregun ndërkombëtar. Si do ta certifikojnë tu? Kur terrenet thot janë të ndotura, kur një territor ka gjithë vogël sa Shqipëria ndodhe, ku e diu, 7-8 inceneritor, fabrika riciklimi. Ti paragjykon turizmin, që mirë keq ka gjetë një lloj asistimi, dhe me thonë, ka gjetë një treg më brëndshëm, shqiptar, kosovar, po hyllë diçka nga jashtë. Për çfarë u bë kjo? Ka që rëndësishëm që e ka ky sektor. Ky do ta nxjerrë nga fuqia e lirë. Ne që të marrim këtë hap, ka që të rrezikshëm? Unë them që jo. A besoni se do të gjenden mekanizmat për ta anulluar këtë ligj thotë? Unë gjykoj që do përdorë çdo mjet sigurisht demokratike për këtë punë. Mjeti më demokratik është ky, që për një tezë ka që të rëndësishme, nuk është e drejtë që të vendosin vetëm një grup. Po thotë një majorancë të caktuar. Mund të ketë një referendum? Do, po referendum. Unë do të shtoja për këtë punë. Ditin që shqiptarët nga dia, nga padia, nga interesi, nga presioni, do vendosin një të vinë, let vinë. Let vinë. Po unë jam i sigurt që shumica e shqiptarëve nuk e duan këtë gjë. Dhe nuk e duan jo se duan të lejnë të tjerët pa punë, jo se nuk kuptojnë që po shkrish plasmasën e shisheve mund të bësh plasmasë të ri. Por sepse kanë gjithë një frikën që bashkë me këtë plasmasën të vinë dhe sa plasmasët tjera që janë të helmë të ajo. Edhe ne si kemi as mjetët, as traditën, as strukturën shtetërore, si kemi as policët, as gjykatësët, as prokurorët, as inspektorët, ka që të ndërgjeshëm e të pakorruptushëm që do t'i thonë dalë një biznesi milionerë. Hajtë më tepër në këtë situatë që është Shqipëria sot. Kam mendu që kjo majorantë, kjo mund kishe shanse tjera, për një impenjim ka qitë madhë, një sforcë ka qitë madhë politikës që ka bërë, ta kështë bërë për një sektor produktive tjetër, do të kishe ndimu në gogja biznesit. Do ndikoj kjo në zjedhë e arshme? Da kështë si kostë? Unë thema në qoftë se opozita din ta përdorë si armë reale këtë punë, pa thështë të dali nga kompleksi i vetë, që ne jemi bashkëfajtor. Ka filluar të përdojë, ka pranuar gabimin? Unë në gjykoj, po. Kjo, nga këtu fillon një historie, se deri dje, kjo qeveri që është sot, shpeshera te që ka borë qeveria tjetër, e ka përdojë, si simbolojë, që ka qenë batania e kësa qeverie në përruzi. Mjafton, sa herë mi marë me koncesionet, pa lishme që janë bërë të shqit, pa regullë, dhe janë përmëndë gjithë koncesionet e vjetër. Dhe debati arsyetimin, ndash politik, ndash ekonomik, ka përfundu në një shërnaj, që të me thënë e keqja më e madhë është e jonë, apo ishte e juja, ku që është e keqja më e vogël, ku në faktër kjo lojtese, thash do këputë edhe do pranu, kemi gabu dhe ne, kërkojnë falje, e kemi pagu qmimin politik, sepse janë humë zjedhe, pushtet jeni ju, kush ka për të paguaj në një qmim tjetër, le të paguaj. Pësha, në e loj, pishma ligu për këtë punë. Por ne nga sot e tu të fillojmë një histori të re.
dhe kemi drejta atakojmë atë që keni bërë ju, sepse kemi pranuar gabimin që kemi bërë ne. Dhe nuk mund të vazhdoj kjo lojë kungulleshe, vazhdimisht. Sepse deri të shikë që ri ka qenë dëshndirë shumë komode. Nga ideja që arma e opozitës ka qenë më shumë për të mbrojtë kalumen e vetë, që ka sigurisht shumë gjërat mirë, po kjo ka qenë, si më thënë, aksi kryesor, ka qenë të lajo si thush e opozitës. Kur në fakt duhet jetë, ne të shohim për para, ajo që ikën mbrapa ka hikë, ka pjesë të mirat vetët, ka pjesë e ardhë, ka pjesë e këqia. Edhe vota popullit i ka dhënë një fund. Tash i të shohim për para. Është me ide të reja, me çdo gjë të re, me njerëz të ri, jo se do hudhë ato që janë vlefshëm, absolutisht jo, as ide, as punët e mira që janë bërë, po ditën që nuk thuë, më falë të kemi kapu dhe ne do të bëjmë dryshe, nuk i afrojmë shqiptarve një gjë tjetër. Shqiptarët duhet një ndryshim. Qofse ndryshim është po këthim që u bëgja fotografia gjimnazine, po rri po aty varë në mure. Shqiptarët do i themi që aty ku kemi kapu nuk e përsërisim më këtu. E kemi pranu që i kemi kapu, edhe këtu. Një nga këto rrasë është kjo e plera, përndaj e konsideroj shumë pozitive dhe i tha Zoti Bashë. E kemi bërë, për kemi bërë gabim. Maroj u mëllë kjo. Shqyë që nuk u aprovu, të shi s'ka pëse aprovu, të shi. Shpresojmë që të mos përsejtë qarë. Unë shpresojmë që në këtë mes, qytetarët shqiptarë, të thonë fjallën e vetë, kënë zënë kapitull për këtë punë, se në punë punët nuk është dhe shumë e ndershme, dhe me thonë që të të mbish, kuptot e kjo borë shpisë, atje, mrapa, për hirë të biznesit që mund kënë disa njerës, interesave dhe okulte. Unë nuk e mojë që milis industrisë së riciklimit ka burat nërshëm. Një skenar si aji armëve kimike, më thënë, që u anulluën? Unë që presoj që po. Shqipëria pati, populli, sidomos kërë i qyteti, pati një reakcion të madhë në këtë mes për armët kimike. Sa që u detyruan, do më thënë, edhe i dalim deshë edhe i fuqijet madhë, si shtetet të bashkume, do më thënë. Nërse këtë rrasë, unë nuk e di se ku qekën të interesa, si kjo qeveri hap ka rrugë, hap ka shtekë sajtë punë. Ashtë të gjithë do të thonë që jo për zdo vinë, kjo do vija, jo, kjo është, për këtë dhëndë kjo është më abet këtë, nuk e besë njëri. Qështje tjetër shumë sensitive, Zotishe, është edhe si përfaqës e shtuar me kanabis. Si e komentoni? Shiko, unë sa qeshë një televizion tjetër atje në Tiranë edhe i thash këtë punë. U bëtë disa herë që po e theme dhe do të marrë do të bëjtë si analizë. Kështë analiza ju e ndihë? Po, ja të theme. Analiza ime fatkesishë shumë e rëndë, shumë e frikshme. Kanabisi është piramida e tretë, Shqipëri. Edhe fundit fare, ma rëzikshme, do të thënë që do të mbarë e. Në Shqipëri unë kam, do me thënë, qujtë tre piramida. Ku është përhirë të interesave elektorale, edhe interesave personale, shpesherë, edhe korruptive. Kemi tre lojë piramides. Kushteti ka që du, është dërzu për para interesave, klienteliste, për interes votës më ratë para. Do me thënë, edhe ka deformuar raportin midis ligjit, më të thotë, shtetit dhe qytetarit. Këtë raport tre që duhet ishe, si të thush është, ma, ajo të lajë që e mba një shtetë modernë. E para fare, me cila është edhe më e buta, dhe ka dhe ca element social mërë, ka qenë piramide e ndërtime paleja, e cila vazhdo dhe sotë, patkesisht 20 vjetë. Që do të thotë, unë si shtetë mëllë një sy, ti bësh shpinë ku të dush, këtë toka shtetit mundë si shqip, mos në apësh punë me prënarën, po mund të bësh dhe ke e prënarën. Mjafto që na votone, marajo. E dyta, kjo i të pëthemi që pak më e butë, sepse kështë ca element social, se ca fugarejt doli nga fugareliju, me thëmë drejt, në përmjënëse. Prishën shumë punë, prishën planet urbanistike, prishën tokët bujësore, prishën raportin me pronën, pronën private, pronën shtetit, humi, gjyrimi pronën, sot e kësaj ditës po e zgjidhim akome. Prishën raportin me detyrimi që kene shtetit, se ti s'paguish asë taks për këtë gjë, e thyve dhe me thëmë ti në shkëmbim të votës, i mbushën mëndën shteti se jemi shumit.
Dhe ne t'japim votën, ti na jep këtë drejtë. Që ti t'millësh e sy, që ne t'shkelim ligjin. Kjo është, edhe kjo krijoi edukatën e paligjshmërisë dhe pandyshkueshmërisë në Shqipëri. Kjo është piramida, thash e parë. Piramida e dytë është piramida e 97-s. Ne si shtetë po myllëmi sy, ju ndani parët me njëri tjetër, ne e dim shumë mirë që këtu s'ka as i tartë. Që kjo është një temë rrezikshme, që këto para do përfundojnë në sa durë pistat korruptume. Por ne bëjmë sigur se dim se ju jeni të lumtur në këtë mes. Fitoni sa para qyrë, na votoni ne shkojmë për para, edhe kjo nuk është bërë pa ndërgjegjësim në shtetit. Ka marrë pjesë të gjithë palët politike, opozita në favor në vetë duke i ndërtu, majoranta asaj kohë, ku kam bërë pjesë dhe unë, duke mëllë një sy, shukur shpëndonë në jata e madhe, asë këshu bëndë një botën, kjo është kapitalizmi modern, paret tona janë pastra, një sërteza është të marrë, të cilët përfundun, atje ku përfundun. Kje armët në popull, që së pojmë bledhe më koma 20 vjetë, kje 2-3 mitë vramë, që cilët vazhdojnë hala për punë gjaqeshe, për mentalitetin shqiptarë, kjo ka qenë piramida e dytë. Shumë rrezikshme, ka i në pagu i qmim, u bëjë 10 vjetë që hala, s'kemi marrë vetë. Ta shi vjen kanabës. Kanabës e piramida e tretë. Që po e bën kjo, majorancë që sotë. Pa mërësis njerëzit që mbjellë në edhe për fshatërë mund tjenë edhe, mund tjenë për dës, për sës, e drejë e shqitanë parës, s'ka rënë si këpun. Po gjithë se mërë të majorancë. Absolutisht, se këto janë. Si që kemi majtë ne për jeshi për piramidës. Pse? Po numri i këtyre të shi që janë të interesuën për kanabës, numri që involvën kanabës në këtë loj biznesi, është i madhë, është bërë numër elektoral, është bërë interes elektoral. Edhe kjo shtetë qërë thonë to, që janë sotë? Ta thonë, lërë ma më cëmë përë, lërë ma cëmë, se janë regullët, po në madhë farë të këtë të dhejë. Pa do fitoj në i lekët, që do t'i prishin këtu, ekonomia lokale rritët, këtë t'i zhvillot. Njëkosisht ato përfitusit e kësaj situate, që duke fillu nga fukaraj që jep tokën me qira, nga fukaraj tjetër që shkon të avadisje, të ambjellje, to janë me mire këtë, të t'i përfitusit. E dyta, më brënda këti segmentit fitimit, pisët, ka dhe nga ato, krejrët e vejgjë lokal që marë edhe këto një pjesë, pa mërësi se e mblidhët në pak dur, pasaj. Të cilët pak dur një pjesë të këtyre pareve, do t'i ripërdorin për fushata, për blerëse, si t'kesh fitu 1 milion, këtë pa bërë kur gjëzë, që i hargjohi 100.000, për të mletë sa votë. Që që kjo afekton politikisht, kjo s'kejmë. Dhe duke si u të shqishtë në votë, dhe më shënë zeta është. Absolutisht, dhe kjo është piramida e fundë. Po qëfarë është kjo loj piramida? Kjo piramida, piramida atyre ndërtuzve pa leje, maksimumi përfundote ka i abuzu si fshatit që kështë zënë tokën e hujë dhe jashisë të bashkëtarve. Deri këtu, kjo e ka bërë shpinë 3-4 ato, kom shqit e këtit që i ka narë nga fshatit vete. Kjo ishë, mirë për këto që janë këtu, këto i kanë këmbët në për Europë, në për botë, me milionët e traficjeve, këto realisht mund blejnë politikën. Du të se ne kemi pak tu pa pas këto pare ka qitë lira, se sa forëtsisht është afektu politika nga biznes. Mos i pan pasajt e kësaj në Dibër? Po në Dibër, ku dorë, kjo është mbjell ku dorë, të shi kush thot që këtu s'ka ma dro. Po dha tjep, të shkishe zonat tëra që nuk hyshin njerëzit, jo për të mbjell votat e shumër, për të shkishe me kalu me. Kjo loj masivitetin, nuk ka qene, të flasim realisht, absolutisht. Ka pas të droga, në qeftës është mbjell droga, edhe në për zonat tjera. Këtu në këtë loj regjimi është mbjell vetëm Lazarat. E për këtu për gjithë Shqipëria Lazarat. Unë për vetën time jam gëzu shumë, kur policia hynim Lazarat. Sepse me ndova që shteti po shkon të përplasit. Me njerëzit e krimit e me botës drogës. Pa më varsisht, kjo duhet shteti duhet bëj lukë, mund të humi, mund të fitoj, si që bëhet Italia. Ka pas rrasë e ka fitu mafja. Shumimis në rrasë e ka fitu shteti italiana dhe pra ne kemi këtu një shtetë komëshit demokratikë. Po jo këshore ti të mbyllin sytë fare, si kur kjo së ndohë. Kjo është një barceleta e gomanit me ujkën, që po e hatë e thote e zotë bëjë ëndur. Këto mendojnë që me këtë lojë sistemi nuk do të dalin grupe që do t'i atakojnë dhe këto majorancën që janë vetë. Nuk do t'i dalin jashtë kontrolit. Këto mendojnë që do t'a kontrolojnë këtë masivitetë.
do me thonë të drogë mbjellit, se këtë mbyllit syve totale, për para një fenomeni që është bërë kaqë masiv. Pse thoni është piramidë, do të ishe? Ja, piramidë, pra, sepse piramidat është një sistem i cili kryon një iluzion pasurije të paqen, pra po e them piramidë në kuptimin atë që ka marrë figurativ, piramida, se nuk po them që është piramida klasike financiare. Pa nesë, po kjo është piramidë, sepse ti kryon ke populli një iluzion, që do kryohet pasuri në përmjet mjetëve të paligjshme, do të nga kjo pasuri do përfitojnë të gjithë, që këtu s'ka një rrezik, kjo është ëndra, kjo është karamelja, çokolada e piramidave në gjithë botë. Kjo ne kjo na ndodhi, po na ndodh. Tu mbrëma 25 vjetë kemi pas dhe piramida tjere, ne, pështu. Po shumë piramidi që dhe ndërtimet, si me thëmë palejen mes Tiranës, u bën me mira kjo s'ka lukë si buz lanës në përparqen e. A hikën u shkatarun? A që i loj pasurije kjo? E konsumu me keq nga shqiptarët, i gjë që ndërtohë dhe prishët. Nga këto piramidat mini, unë thëmë, po i qujë këto të mdhaja, dhe me thëmë. Dhe kjo të thëshë që fundi, po kjo është më rrezikshme. Absolutisht më rrezikshme, sepse kjo përfundon majtë kësaj, përfundon me njerëz të krimit, krimit profesionistë. Ka lidhje me kërsënimet e kryeprokurorit të Llodhës? Kush? Kërsënimet e kryeprokurorit të Llodhës? Jo, i të shikë, këtu mund të bëjnë një analizë përgjithshme. Mbrenda kësaj mund të hyjë prokurori, kryeprokurori, 30 prokurorë të tjerë, kuptohet, mund të hyjë gjysma shtetit. Nuk e di rastin e veçantë, kështu gjëra, por unë bëj këtë analizë përgjithshme. Prandaj thash po e bëj historike. Sepse këtu mbrenda kësaj janë interesat elektorale. Ti si shtet mbyll syt në mënyrë masive, do të thotë, për të marrë vota mbrapa. Sepse unë nuk jam nga këto naivët që thonë që do përfundojnë legët, ke drama. Pse është kjo? Nuk ka nevoj me drama për të lënë gjithë Shqiprinë për të marrë legët. Nuk kjo mund nuk më rakordon në mendjen time. Por e drama mund të mbyllë sytë, sepse këto bin vota, bin interesat tjera, dhe kjo mund të jere, se për tishe për ashu, kishin lënë ja 5 a 6 këto kopukte vete dhe punojshin vete më të. Nuk është shu kjo. Kjo është më rrezikshme se sa ato që thonë, kjo që dhe mund. Mbyllja e syrit, domethënë. Absolutisht se kjo kriminalizon gjithë vendin me ti. Kjo e fut në luftë permanente. Edhe konsekuencat e kësaj do të ndihen në politikë, në shoqërinë. Unë do të them vetëm një gjë që e kam nga eksperjenca ime personale. Bëm një vizitë në Afganistan, vitin 2003. Kemi pas sa trupa atje në Afganistan. Edhe na po na shpjegon ai gjenerali francez i Kabulit, guvernatori, si më thani, i Kabulit. Territoret e Afganistanit, ty madhe, është mbjell shumë drogë. Dy fish i vidit. Po pse, e tham, qësh? Janë zgjedhje, tham. Janë zgjedhje, tha, Karzaj, tha, do të bëhet presidente, shqyqyr që kemi Karzajnë, dhe të shqyqyr gjithë të krerët e fiseve. Nuk i nga të smonë njeri, se të bëhet njerë zgjedhje. Të mëllët kjo punë e pushtetit. Pasaj do meremi. Kuptote, ja, edhe, vardhe gjithë Afganistani ishe bush me drogë. Sepse ishin zgjedhjet. Më thënë, ishin të lidhë me raportin politik. Mos i nga smo, mos i asho. Dhe nuk është shek nga mëndi. Ka 15 vjetë. Fshatarët e Afganistanit janë për buk në gojës. Droga e Afganistanit ka mush dërmjetësat e mdhej, ka është bë palate në për gjion përsik. Zdëshe se më nga smove memorien me deklaratën që ka bërë ambasadori Amerikan në lidhje me zgjedhjet e arshme. Ka parashikuar trazira politike. Unë uroj që jo. Unë uroj që jo, uroj që ambasadori Amerikan këtë gabu në këtë mes, që klasa politike këtu në Shqipëri, klasi thonë që në më thonë, po këto 5-6 krejrë që janë, të i thërrajtë si në mëndjes, bëjmë një pak që zjedhët bënë për qënë. Se ditën që edhe zjedhët do të binë pre e kësaj lojë situate, unë themë që për Shqipërinë do të vinë ditë që janë. Absolutisht ditë që janë do të vinë për Shqipërinë, se ka dhe i gjë këtu. Të parat të kësaj lojë situate nuk është se po binë në dorë të inxinjerëve në qytetër. Të parat do të binë në dorë në shtresës më të prapambetur të qëgjërisë qyptare. Pashkollumë që janë apërshatërë, që pranojnë që të bënë qëfar do lojë pune, kuptoti në shkëmbim të një fitimi më të madhë. Në me thonë ato zonat më të varfra që e dinë që po bënë një pun të keqët, të ndaluar dhe e bënë qëtësishtë. Ky segment s'ka lidhe e farme, demokracinë, asë nuk i duhet demokracinë, asë shteti, po t'i thush tyre që ne shteti shqiptarë, po humbet, higara do të qash kjoj hajvan me gjithë shteti. Pam, ishë ambasadori në Arvizo që... Mu më bë shumë qefi, që e pash. Edhe...
Çfarë sinjali është kjo? Pse, pikërisht për këtë punë, sepse në funksionin që kishe marrë si njeri, si të thush në një farë mënyrë, madhe një funksion politik si të antidrogës e kështu, i prunë Shqipërit, kjo të regon që sinjalet kanë mërrit në Washington, që këtu situata përsa i përket qështjës drogës, po deli është kontrolit. Edhe kanë pru njerës që, si të thush, janë tashmë të emërum për këtë punë. Sepse derim sot e këtu, kjo maqërancë është... Do t'ja më njëzim dhe situatës, pas jush? Po, paktën, kjo të regon që janë t'informu, janë koshien për riskun që bi kjo situatë. Unë besoj që do marrin dhe masët për t'i dalë për para. Apo e bërë rolin e vetë si që duhet opozita, zotë isheja? Duke parë këtë situatë, këtë klimë? Ta që unë dhe them që këtë punë që... Opozita... Kur thamë opozita, kam parasysh liderin e saj, zotin Basha. Jo, ka përmirësime të ndjeshme, të thash, kjo gjesë, një politikë që bërit Basha të regoj që kam rrit një maturi. Opozita gjatë tyre viteve ka bërë gjithë gabimet, me thëmë drejtë. Por me gjithë dhe ka qenë një opozit në një pozicion të rheqje. Këpëto, për para një maturantës të egzagjerume. Edhe vështërsi dhe me i farmi një dhe me raportin me komponentin ndërkombëtar. Ka bërë disa gabime që përqenë është mungesa koherencës. Përqenë fillim fare u la që ligji për administratën lokale, ne do të bëjmë dryshe kur të vim pushtet, ne nuk marim pjesë në ligji, ligji do të bëjnë, në fakt ligji u bësi që deshë maqërancë. Edhe zgjellet u bëjnë me ligjin që deshë maqërancë. Dhe maqërancë a përfitojë shumë nga ligji që bëri. Po së është kjo defekti të thjesht elektorat, se për këtë punë të bëjnë zgjellet mas 3 vjetë dhe që është i korrigjohet. Po lam brapa një ligjë cili nuk i përgjigjet realiteti konkret shqiptar. Dhe më thonë i bërit dëmë Shqipërisë, dhe jo thjesht e i bërit dëmë atë opozitës. Dhe opozita nuk mori pjesë, si të thushë të rojshme nga detyre, me justifikimet kotët, pa nevojshme. Jo, po kjo është bërë me dhunë, unë themë që po të ishim mullë në tavolinë, këshim marë përgjësi tonët, këshim bërë pjesë e dialogët për këtë punë, të këshim përdu një ligjë më të mirë. Kjo është, dhe me thonë, opozita nuk mund tjetë opozitë vetëm duke bërë thje zhurmën e së marë pjesë në këtë jore dhe marë është pjesë. Dhe afrosh atë linjën tënde, aty ku ajo është logika, unë themë që ndoshta nuk dëshkojë gjitha deri në fund, por ama do të realizohet një pjesë. E njëjta gjë ka ndodhur për ligjin e për drejtsinë. Ditën që opozita u fut, u angazhu plotësisht, u mrit në një farë mënyrë, u mrit një lloj akordi, u mrit një lloj konsensusi, domethënë dolëm të gjithë palët të kënaqur nga kjo punë. Sa herë që jetojnë me ide që ne hikim, ne braktisim, ne bëjmë ne që nuk bën asgjë tjetër vetëm i lëshon terren o pjesës maqërancës. Jo, i jep edhe një lloj moralizimi të kotë të panevojshëm. Krijon edhe një lloj imazhi sikur je ti që po e ngatarron këtë punë. Këto janë dy gabimet. Por me gjithë atë, unë thema që kemi hapsirë të mjaftushme, kemi 8-9 muaj kohë për para, fatmirësisht me i maqërancë të cilat të vazhdojtë gaboj. Por ne duhet zgjedhim një strategi. Nuk mund jetojmë me taktikën e përditshme. Zdo të farë për nëtë që për shemë ndodhi ligji i mbetjeve, shuvim, jo, po bëjmë zhurmën tonë presionit dhe shumë. Por qëfar do të thotë, nga këtu derim zjedhe, qëfar do bëjmë? Kush është propozimi jonë politik, që ne ti mbushim mendin shqiptarve, që ne jemi më të mirë se sa janë këto këtu. Faktikisht mungon një vësë. Më të mirë se sa janë këto këtu, dhe ne jemi të ndryshëm nga ato që ishin dje tonë. Këto dy gjëra du mba. Qo se zbëjmë të dy gjëra, këtu s'kam vlerët. Zgjellet i fiton gjithnjë, sidomos Shqipëri i fiton aje që është në kalër. Që është mentaliteti popullor. Do me thonë, ne jemi më të mirë se këto, po jemi edhe ndryshëm nga ato dje. Dite që kemi zgjellë këtë lojë e koacioni, që ka dytë panjohëra, po i qëjmë, ka edhe X edhe Y, ne kemi fitu betejën tonë politike. Dhe unë themë, brënda kësaj punët, do thonë, një njërë fillojt nga aty nga është kreu i qëshëve. Kreu i qëshëve janë zgjellë. Do të bëjmë një ligjë të rinë zgjellorë. Sepse ligji që u bë me një marrëveshje gjysmake, hile qare, këtu e 8-9 vjetë për para, nuk është i mjaftueshëm. Sepse u bë ishte i dëmshëm. I dëmshëm për Shqipërinë, i dëmshëm dhe për opozitat. Dhe sot jemi ne në opozitë. Që t'i krijojmë shqiptarve, komoditetin që të votojnë të lirë të qetë, e dyta t'i krijojmë besimin që këto që janë përballë neshë, nuk na i vjedhin dot zgjedhjet.
Prandaj do fillojmë me ligjin zgjedhor. Betejë për këtë punë. Për votim elektronik, për numërim elektronik. A ka kohë të dëshë? Unë ka kohë të mjaftosh. Oh, sa dush. Sidomos për numërim ka kohë, çfarë fuck. Ti ti makina që e numërohet. Këtu ka çdo 10 metra ka një makinë që numëron miliona, si pas këtë. Asgjë s'ka. Kosto është minimale fare. Sepse shpeshherë del ky justifikimi janë miliona po harxhohet. S'ka vullnet atë. Pa çfarë, thotë, po ne humbim nga sistemi fiskal në Shqipëri 300 milion vit për vit. Qofse kjo është e mjaftueshme atëherë nuk ekziston vullneti, domethënë. Tu ne humbim gjysmë miliardi. Abuzo. Në këtë shtet. E nuk paska 1% kësaj 5 milion për rindërtu besimi ke institucioni bazë i demokracisë, sistemi i votimit. Kështu që kjo po të them, kjo do bëhet parë. Nga kjo fillon teza e parë politike, sipas mendimit tim, pasoj këto kolegët opozitar ndaj sa marrin parasysh. E dyta është çështja e dekriminalizimit. U bë ligji i dekriminalizimit, do t'i shkojmë deri në fund, do t'i bëjmë presion palës tjetër, do t'i bëjmë presion dhe ndërkombëtarëve, ku është rezultati? Duke skuqur stopuar. Iksaj, po pra, u harru kjo po. U bë një letër siç ndodhi rëndom Shqipëri, na doli që i kemi të gjithë pastër, edhe u mell kjo deva. Kjo është e dyta. Kjo është një tezë e madhe, këto janë teza që ka përse. Unë kam qenë gjithnjë për një reformë kushtetuese. Këto e abandonun që në fillim, këtu u bë një reformë për drejtësinë, reformë gjysmake për mendimin tim, sepse ata kanë vetëm pjesën kushtetuese ajo që nevojit jo të arnohesh, po të ndryshohet e gjitha. Megjithatë, do merrem me ligjin për drejtësinë. Ta bëjmë efektiv minimalisht për para zgjedhjeve, që të ketë një efekt paktën ke qytetarë shqiptarë që gjërat në Shqipëri po ndryshojnë. Dhe po ndryshojnë për mirë. Këto janë tre teza që unë gjykoj politikisht. Pastaj, si të thosh, sigurisht që duhet një program ekonomik. Dhe si të thosh, afat mesëm dhe afat gjatë, i ndërtu mbi resorset reale të Shqipërisë. Po do të pa premtime të kota boshe, po me rivlerësimin e kësaj pasurie që ka territori i Shqipërisë dhe njerëzit e Shqipërisë. Që unë besoj që është e mundur që kjo ekonomi të shkojë minimalisht 5-6% vit për vit për një dekadë përpara. Qofse të flasim për Europë, qofse të duam ka më rrot. Kjo është dhe të katra këto elementë, si të thoshë, të cilët janë të natyrës subjektive, se janë ide, janë letë, i do bashku, do me thënë, edhe i grup njerëzi që idealistë, të ndershëm, profesionistë, cilët kanë profesion politikë, në farë mënyrë, ne jena bërë, kjo është bërë klubi biznesit, politika shqiptare, kush ka parë, futën politikë, mas i ka marë lekë, futën dhe për cakë. Qëndrëm këtu, zëtë ishe, pikrishtë të opozita? Këtë duhet bëjë opozita, ato pjesa tjetër të bënë që të kenë qefë, unë do urojë që ta bëtë edhe pjesa tjetër këtë. Dhe me thëmë, po opozita për vetë në vetë duhet bëjë këtë punë, të zgjeli sa burra që kur të hypin tribunë, më në sketje të thonë njerëzit me gishtë. Nuk është se janë shumë, po jo se i mungojnë Shqipërisë. Qovë se opozita të shkojnë me zgjeli prapë, që kush është më afër, kush ka punu më afër zyrës time, kush është më besnik, kush e mba gojën mëllë. Po të të ja, do përfundojmë këtu, ja do të jërë. Edhe mund të fitojmë zgjeli, po Shqipërisë. Si shini lëvizet e fundit, ora që është pozitive, për faktin e thjeshtë që jam i sigurt që Zoti Duka do të marrë edhe mjaft vota të majta. Kjo taktikisht ka në favor të opozitës shqiptare, përgjithësi. Do thosh që ja kemi diferenca ideologjike plot. Por është në detyrë të Zotit Basha që këtë rallë të, domethënë, krijoj një hark sa më të gjerë, raport me qytetarët, me drejtë, krijoj pluralizmin njërë për para kujtë vetë, që njërës me idejtë ndryshme, me interesot cilët nuk janë njëjtët barabarta, dhe me thonë, të bëhen kontribus për largimin e kësaj majorancë. Kjo është filozofia basë kërë jenë opozitë. Dhe unë gjykoj që sot i duka mbledh vota, mbledh gëgjua vota, dhe thonë. Edhe kjo është hapi i parë që për opozitën, më pozitive. Unë shpresoj që nga këtu deri në zgjedhjet e tjera të kemi të bashkangjitën opozitës. Po mos harrojmë që zgjedhjet në Dibër ishin zhgënjuese. Jo, unë nuk e bëj kaq dramatike Dibrën. Do të them këtë për Dibrën.
Pra shpak dekurajuzo, dishe, për zjedharshme. Shikot, ne gabimi për dibër në shoqi i vum në kurriz një gurë të rënd, një pesë, si të thush, që dibra e Vockull nuk e mbante dot. Plasim moralisht. Por kur i bëjmë një analizë votës, unë se quaj kaq tragjike, se në fundit dibra janë marrë 44-45% votave të shqiptarve, të zonës aty të dibrës, nga ana opozitare. Që është një shifër goxha e madhe. Është shifra më e lartë që më thonë opozita ka paraqit gjatë tyre, dy zgjedhjeve të fundit, nda zgjedhjeve lokale, nda zgjedhjeve politike. Që që nga kjo pikpamje, bile Partia Demokratike bashkë me aleatë e vetë që kemi qenë aty, në krahasim me një vit për para, s'ka humë as i votë, i 100 vota, 90 vota ka humë. Ka marrë 14.800, po ka që kishe marrë dhe rëndi. Mos harrojmë që kur bëhet vetëm në një zonë elektorale, shteti e fiton, shteti, qeveria dhe me thonë. E fiton me interesa, diku me kërcëndime, diku me kamxhikun, me karrotën, këtu falim gjobat atje, marim një djalë kekeshi, këtu veshim një djalë policë, këtu e mbrojmë një gocë mësuse, nga këto lojnë dhe jemi mësu me këtë punë. Kjo është një histori fatkeqe për zgjedhjet në Shqipëri, po kjo është një gjë që ka ndodhur edhe në kohë PD-s, që të flasim moralisht. Prandaj nuk më trishton shumë kjo punë. Se edhe Partia Demokratike, kur bëhet zgjedhjet në një zonë, vetëm i fiton. Po me këtë sistem, i gabuam, prandaj them që duam pranuar edhe gabimet. I fiton. Për shembull, fituam një herë Mokrën. Që para ja 4-6 vjetëve, mbani mendje që u fituam Mokrën. E papërcaktuar. Kemi fituar Libofshën. Në 94, e mbaj mend shumë mirë, bërë rrugë në Libofshë, cat me të trëmbur, cat me të... E fitohet më në Libofshë. A fitohet Libofshë? Në i farë mënyrë, për gjukoj politikisht, se nuk e se në Libofshë nuk jetoj njerës. E po, të majtë, dhe më thonë thellësisht. Edhe kemi fitu në e djatë. Pse e kemi fitu? Se ti torë gjithë gjysë në qeverisë Libofshë. Të njëta gjë ka ndodhe këtu, kështu që unë nuk shikoj këtu në një gjëtje e zako. Gjëtë cilën qeveria me një ligë të ri elektoral, kur tjetë në gjithë teritorin e Shqipërisë, nuk e bëndot. E dyta i popullë atje, i Dibrës, që ka thash ka votu gogja shumë, 25%. A i e dinë fort mirë më tje, i shqetarë. Që edhe kur tja i të këtit kandidatit tonë, nesme në Tiranë, kërë e ministrë prapë e dërameshë. Edhe kjo është një gjithë edhe kërë, edhe kërë harrotën të njëri, vitë i qeveria dhe ja kujtonëtë. Që që a i nuk shiftën e i shpresë malë ndryshimi. Sëpse s'ka, nga të vitë. Gabimi politikë që kjo, që ju ngarkuat e thash një peshe madhe politike, një simbolik shumë madhe nga ana e opozitës, një zonë e cila duhet shtrajtu në mënyrën më të thjeshtë. Të janë zgjedhje lokale, nga këto të vijë një sinjal pozitiv, që i për mua erdhi, 24-5% bilet, po mos kjo nga ngarkesë, jam i sigur që edhe diçka më tepër. Kështu që unë nuk e quaj tragjike atë punë, aq më tepër nuk e marë, si çdo ta interpretojë kjo majorancë. Ju po ta shihni të shi, por çdo gjë del dibra për para. E patë se që bëm dibër, jo, që njerëzit të trëmbet, mos kejnë kurajo, kur të flitet të shi, jo ma për dibër, po për Tiranë, për Durrë, për Shkodër, për Vlorën. Do të kështu që kjo është një skem e konsumuma. Të thash e kam përdorë edhe krau i djathë, kur ishe pushtetës. Që që mu kjo nuk më që ditë, nuk më trëmë fare, nuk më shetëson fare. Absolutisht nga kjo punë. Mu më shetëson kjo punë, që nga këtu të thash, duhet një strategji, që se kemi pas dërritës. Në me thënë, që ne kemi 4-5 tezat mdhaja politike. Dhe shqiptarë në rumë, na vinim brapa se ne do të shkojmë të gjumet. Ne po ju ofrojmë dhe një program, që dalë nga dalë, dalim nga fugara liku i jetës sotme, ne po ju ofrojmë, si të thush, edhe një leadership të ndryshëm nga i vjetëri. Në me thënë, që ju afroj garancin që këto që po themi do t'i bëjmë, sepse ato që thonim për para ato gjëra tjera nuk janë më. Ato dhe sot ka njërës tjera, ka frim tjera. Tu ke marrë në analizë gjithë këto faktore që më metës zoti Shejt. Këto po t'i kombinoj mirë, i takon të thash, zoti Bashe, ky është, si të thush, kush janë pritëshmëri tuaj për zgjedhje arsme? Unë me thënë drejtë kam një loj optimizmi. Të thash, qofse këto që po them, do të bëhen të ledzushme, të lëqitshme nga popullata, nga shqiptarët, dhe kjo është detyra jonë, shkojmë të shpjegojmë, unë kam absolutisht shpresë që këtu kam rritë koha të cilët bëhen ndryshime. Ndryshime
unë besoj ndryshime që ta përmbysin fare situatën, por sidoqoftë, kushdo që mendon domethënë që është tallë me opozitën e sotme në një farë mënyrë, se po të shikoni domethënë këtu gjysma e batutave, analizave përfundon domethënë me sharje ndaj opozitës. Edhe mas 2017-s do flasim ndryshe. Absolutisht. Do flasim ndryshe. Dhe unë besoj që një pjesë e shqiptarëve e ka marrë sinjalin. Do të shohë se gjithë një kënaqësi që u kam në mision këtu vështrim për sinqeritetin tuaj, domethënë në bisedë. Të nderuar të shikues, ky është konversim për sot. Ishëm me krerën e lëvizjes për zhvillim kombëtar, zotin Dashamir Shehi, me cilën ndam opinionin për zhvillimet e fundit. Unë i takojmë sërish në emisionin e ardhshëm bashkë natën e